Mbyllja e universiteteve private ka lënë si jetim në mes të rrugës mira student, edhe pse ministria ju siguroi vazhdimin e studimeve, ata nuk janë pranuar të regjistrohen as në universitetet publike dhe as në ato private. Për këtë arsye, studentëve nuk ju ka mbetur zgjidhje tjetër, veç se të protestojnë duke kërkuar të drejtat e tyre poshtë dritares së kryeministrit Edi Rama. Na është deklaruar që të gjitha dosjet të cilat nuk kanë listë notash apo dokumentacionin që ka kërkuar Ministria e Arsimit, nuk do kenë mundësinë të kenë vijim në universitete private publike që kanë ngelur të hapura. Dhe pikërisht për këtë fakt, ndryshe nga çfarë është deklaruar në fillim nga Ministria e Arsimit, që do kishim mbështetjen, do kishim mundësinë të vazhdonim ku të kishim ne dëshirë, mjafton të ishte zgjedhja jona, jemi ndodhur përballë komplet të kundërtës. Ne nuk kërkojmë asgjë tjetër, vetëm të drejtat tona që transferohemi në universitetet shtetërore publike në mënyrën më transparente dhe mos të kemi pengesa. Kemi 4 vjet që po studioj për stomatologji dhe nuk kam asnjë lloj informacioni çfarë do bëj, ku do shkoj. Përse po protestoni sot? Po protestojmë për të ardhmen tonë, për shkollën tonë, sepse dokumentat që na kanë dhënë në ministri janë të paplota. Nuk kemi ku të shkojmë ato dokumenta. Studentët paralajmëruan se do të vazhdojnë protestat edhe në ditët në vijim, derisa të gjendet një zgjidhje për problemin e tyre.